Çfarë kujtimesh ke nga nëna dhe babai, nga familja jote? Mua më kanë munguar. Pse? Sepse mama ime ka vdekur shumë e re, 33 vjeçe. 33 vjeçe. Më ka lënë 5 fëmijë. Dhe pas nëse kemi ardhur në Tiranë, u shtrua në spital, ishte me sëmundje të keqe, edhe i kish kërkuar tim ati që të t'i binte fëmijët, i shihte për herë të fundit. E pamë të qethur, të rruar kokën dhe të lidhur, se do operojnë kokën. Edhe u takuam edhe ajo që më ka ngel në mend, s'u dridhur buza, nuk qau, sepse nuk do të na lëndon dhe neve, ishim të habitur. Kishte e kemi fund që kam, kemi pas me të. Nëse do e takoje nënën sot, çfarë do kishe dëshirë t'i thoja? Si të emrin në.